Jo, gërdeci, në fakt, me gjithë se është një krim i rend shtetëror, një krim me pasojat jesh zakonshme, një krim që të regoj që qëfar janë gjendje të bëjnë të korruptuarit dhe ata që korupcionin, më thënë, e shtrinë, dherja tje sa edhe të vrasin njerës për të për të mbushur gjepat e tyre, dhe në këtë aspekt, të më thënë, eshte njolla me rënd, me, me turpshme në historinë e shtetit shqiptar jo vetëm të këtyre 32 vjetëve, por, të më thën, jetë gjithë historisë këti shteti nuk ka bërë vaki që të kemi një, një krim të tilë, të më thënë, që të kryej shtetit me përmasat tila, edhe me përmasat tila, më thënë, thjesht dhe vetëm në motor, donzirim, donzirim, në atë moton që do nëzirim, do nëzirim, në para dhe do pasurohemi kjofte dhe edhe me gjak, gjak shqiptarës. Dhe në këtë drejtim, unë vlerësoj që gërdeci faktikisht jo vetëm nuk po nuk po merë drejtimin e duhur, dhe nuk po ve në bangun e takuzuarve uh, organizatën e vërtet kriminale që e beri faktikisht të krim, që e organizoj uh, dhe që i, i ndau rolet uh, kysh në filim, do më thënë, kuru, kuru pasë, sa do t'ishte fitimi prej kësaj afere, do më thënë, bas i bën studimin që prej kësaj, do afere, mund të profitoheshin minimumin 150 milion euro, Atere, kjo organizat kriminale ishte e bindur që do të dhe pengesa gjatë rrugës dhe ata, këto pengesa, do të eliminoni po me rrugë kriminale. Dhe duke qenë e tildë, që është, në më thënë, krim shtetëror, këto krimet shtetërore, në fakt, është edhe shumë e vështirë dhe përdi goditur, sepse elementet që e organizuan dhe finalizuan këtë krim, ata dje ishi në pushtet, por edhe sot, indirekt janë përsëri në pushtet. Janë në pushtet, kjoftë edhe në pushtetin e, e opozitës, por mbi gjitha janë me pushtetin e paras, dhe duke patur pushtetin e paras me, me vete, ata janë gjendje që ta kthejnë, do më ujtë e lumit përpjet në drejtimin andej nga, nga buron lumi dhe këshu përndoth me gërdecin realisht. Uh, sot ishe sa anëza gjyqësore për uh, Ministrin e Mbrojtjes. Uh, eshtë uh, një akuz, si pas vlerësimi tim, uh, një akuz uh, kë ka absurd math brenda vetës, sepse uh, po behet sa përsy e faqe, faktikisht kjo gjykim. Edhe eshtë një gjukim uh, thjesht politik për mua, është thjesht politikë, është thjesht për të, për të hedhur hi syve viktimave, familjarëve të viktimave, për të thenë që ata të parë, do me thenë, neve që ishin cironka, u morë me ato cironka, dhe atyre cironkave, do u dhamë në një dënim qesharak, do më uh, sa për të largojnë, dhe tani për të ambyllur të loj cikli dhe për të thënë që po, vërtet, do thën, ju që bëni zhurëm e që bëtë zhurëm ka që vjetë, uh, vërtet e është që pati implikime, do më thënë, edhe dheri në kupollin e lartë, po mere tani edhe me diu, dhe në rasin konkret, me diu si minister mbrojtje, Me këta akuzë i është ngritur dhe me këta akuzë po gjukohet, kë është, do më thenë, si kokturku, sepse nuk është që akuza që duhet ngritur. Jo ndaj me diut, po ndaj gjithë organizatës kriminale. Spak faktikisht, edhe me këtë zvaritit madhe që po i bënd të i procesi, e zvaritit sa skakut ku të shkoj me, e qoj, do the, në këtë në pafundësi jetimin, dhe edhe afatet janë, janë parashkruar dhe realisht, në rase me diu do të shkoj me këta kuzë kje kanë quar prokuroria, prokuroria ka quar sa për të largoj, do the, sa për të janë e bem tonën, ne u aprum ju si gjukatë, ju si gjukatë anë i vriz di veten, beni që atë doni me, me te, në një kohë që prokuroria di fare mirë që shpërdorimi dhe tyrës, për masën e dërimit që ka, nëse kalojnë 10 vjetë, nga dita që e shkryrë vepra penale, dhe kanë kaluar 10 vjetë, ti nuk mund të amarrë shme në përgjësi penale në person të tilë, sepse e thot ligjë që është parashkryar, dhe parashkrymi është institucioni rëndësishëm në kodin penal, nuk është për me di unë vetë, për është për të gjithë shqiptarët. Kështu që pse latë ju e njërë që të, të parashkryesh kjo vepër? E dyta, Ju pse qoni me diun në këtë drejtim vetëm. Ju tashme keni prova, si spak, keni prova shumë të rëndësishme, prova të pa kontestushme, prova që nuk ka nevojt të me jetime, sepse s'ke për të bërë me jetim ti, kur në zirë këta persona, pra duke filluar nga kërë ministri vendit, Sali Berisha, djali ti që u be, do më thënë, organizatori, kryesori kësa i vepre penale, Shkelzem Berisha, zvëndës ministri drejtsisë, i cili formësoj bazën ligjore, vendimet e gjeveris, projektet e tjera me radhë që i gati. Ministri drejtsis, i kohës atere, bumqi, dhe Fatmir Mediu, si Ministri Mbrojtjes, plus pastaja edhe persona të tjerë që u bendimës në kërën e këti krimi, në rolin edhe të ekzekutorve, sepse shkuan dhe bën veprime konkrete nga to që ishin të rezikshme për jetën e të tjerve, pra kjo organizat kriminale që e qoj gërdecin në, në, në mes të krye qytetit, në mes të portit dhe aeroportit më të rëndësishëm të vendit, në një kohë që duhet të qonë minimumi i minimumit, 30 km largë vend banimit, si kur një shpje vetë me tishte, gërdeci mund të ngrijej, pra 30 km largë se i baneses, që mund tishte e vetë edhe në pyl, sepse këshu e ka ligje e reguli, dhe nga nga tjetër, që këtë demontimin e armëve, e bën shtetin, nuk e bën shokjeri private, dhe nga Edhe kjo është një krim tjetër nga më të rëndësishmit dhe që kur bëhet demontimi i këtyre armëve, ata e bëjnë profesionist ushtrisë dhe nuk e bëjnë civil, nuk lejohet kur rekurs këtë gra në kur bëhet demontimi i armëve, nuk lejohet që shëndaluar rreptësisht të dënohet me ligj, me burgim të rënd madje, po të futen, të futesh dhe fëmijë, sikur se futën këta e tjera, pra një mori shkelje është jashtëzakonshme, ti të gjitha këto nuk i morën konsiderat, por bere një bazë ligjore në kundështime kushtetutën, kundështime ligjin e shtetit, bere një bazë, do më thënë, me, me, me VKM, që ta bënje këta aferë, dhe kjo aferë faktikisht që ti bere, me të vërtet përfitove shumë, me të vërtet vodhe shumë, po nga nga tjetër, vrave 26 dhe ke kelen sakat, invalid të prijetëshëm, dhe me pasojat jashtë zakonshme, edhe jo thjeshtë plagosur, po edhe me, me dëmtime të renda psikike të një poplit, të një kombit të tërgë, ata që e prijetuan në gërdecin e atërgjëm, me pasoja pra të tila, ti e bere një jetë të til, dhe jo vetëm e bere një jetë të til, por në vend këtë paguash për këte që bere, në vend këtë të dëmshpërblesht pakten, ata që vrave edhe ata që i lejë invalid të prijetëshëm, Kjoj nuk të një gjem në kemë, po dem shpërblimin për ta e bëjnë përsëri ata që u vranë vetë edhe, edhe ta kësa pagusit shqiptarë. Në më thënë, paguajmë gjithë në populli, i paguajmë demet këtyre, pse? Sepse spak mbron krimin, spak nuk a guzim të godasi krimin, spak nuk a guzim të qojnë bangën e të guzuarve, sali berishën për gërdecin, shkelzem berishën, uh, gumën, atje zvenës ministrin e drejtësis, ministrin e drejtësis, ministrin e mbrojtjes, edhe uh, personat e tjerë që uh, vajten dhe u përgjigjën si kur kemi të bëjmë e një vrasje aksidentalë dhe me, me një qëndrim të pakujdeshëm edhe është aksident teknologjik. Këse është aksident teknologjik? Kemi të bëjmë me vrasje, vrasje masive të cilësuara me dashje indirekte. Esh një loj, si kurse, dënuam atje në shkodrë, për qaj dënuam në shkodrë ata që vran 4 dëshmorët e shkodrës. Ekzekutorët nuk i gjithë ndot ata, po than, vrasje indirekte me dashje, e njejt e situata në gërdec, dhe spak, në vend që të marri qeshtje në tashme, këtë dosje që eshe përgatitur, edhe që të vend të qoj në gjyq, kanë paturpsin më të madhe, se janë frikacak e para, po e dyta janë dhe njerës që dyshojat, sepse mund të kene gjera tjela, sepse kylloj krimi që të marrë shti, do më dhe një shumë kaj të madhe, edhe 150 milion euro një herë, është plus pasaja me trafikun e armëve, që bënë mënyrë të vazhdushme, dhe që është pasuri komptare e shqiptarve, do më zdo, ata, ata blejnë edhe, edhe djallin e temjanin, e jo me, do më dhe drejtsin ton, e cila, cila shqitblerje ka bërë jetën e vetë të 30, 30 vjetë. Kërë që nuk të drejtim, do më dhe edhe zvaritjen e procesit, e shikoj si një ogur shumë të keq e që shikoj... më falë avokatëve për të bërë interaktive, dëmë dhënë shkreu i spak dhe i shkreu janë dy figurat më të rëndësishme që të pak dhe njëzit në momentin kërë është vendosur kreu i spak, kam pas një një mbështetjet madhe dhe vetë si një investim i shteteve të bashkuarat Amerikës dhe në momentin që ata shikojnë, që këta i braktisin seancat, pa një argument, pa një arsyet, që farë mesaj i ujebet qyetarve, a do të ketë në njërë këtë kë vend drejtësi, apo do të jetë përseri drejtësi pazarësh? Problemi e shë, nuk e para gjukoj, se nuk e di arsyen, përse s'kanë vajtër sot ata në gjukim, sepse edhe mungojnë prokuror, si kurse mungojnë edhe avokat për arsye objektive. Edhe nëse kanë një arsye objektive, nuk mund të para gjukoj, sepse, thënë, në rrasë e shismur, edhe nuk ngrijet do në shtratis ke që i ose zamira, në rase në të njëjtë në orë. Burda sot ishte vërtet e revoltuar dhe thanë, po duan që t'ja apin drejtësi, nuk po, po duan të pashtojnë. E kuptoj, do më dhe në rase është një rase tila, po në rase ka një gjukim tjetër në të njëjtë në orë, edhe vetë në të njëjtë në orë prokurori, ose në rase në atë orë që është gjukimi, a i ka një takim zyrtarë, bje fjallë atë e uh, kë prokurori për gjithshëm, apo të i lartë i prokuroris, apo në ambasadën Amerikane, e të tjera, ka disa arsue që mundet shtyet gjukimi, pra arsue objektive, këto që a nuk e di arsue në vërtet, po problemi është ata janë dy, dhe nëse janë dy njeri vete, po problemi është ata nuk janë dy, Po janë 17 atje të tjerë, i jepet autorizimin një prokurori tjetër dhe vetë prokurori tjetër atje. Në rrasë e ke pretencën, pretencen, a i vetë e në gjyqë, bedë gjukimi qeshtjes, po prokurori ki autorizohet do të më falni se si jam bi pregatitur sot për të dhe në kongluzionet, sepse ata dy kë janë prokuror, pra si objektive nuk mund vinim, unë herë dhe që të mos shtyët seansa gjyqësore, të betë seansa gjyqësore të zhvillohet, po mjë për pak ditë të pregatisë unë pretencin e tjerë dhe vazhdojnë gjukimi. Po këto nuk janë serioze këto që bëha, nuk janë serioze edhe këta kanë frikë në sala e gjyqit, kanë frikë edhe nga, nga viktima, sepse realisht këta janë njerës. Unë nuk e para gjukoj ende rritë, e ndë dumanin, për sëri që për dumanin e shërët akoma për të nëzirë konkluzion e ku sheshtë. Po problemi është që kë, këta, thënë, me, me zvaritjet, e proceseve, me zvaritjet e hetimeve, me qëndrimi që përmbajnë, nga nga daj këti kalzimi, nga vrasjeve të të katër personave në 21 janar e të tjera, të më thënë, afera të renda, nga qëndrimi që përmbajnë, dhe nga jo që me gjithse kanë kaluar vite, dhe si kanë quar një gjyqë, dhe për tani kërkojnë që të kaluar prap vite, edhe, edhe të vinë në të, të, të rreth qorolepsjen uh, e tyre atje që bejnë sigur punojnë, por faktikisht asje nuk konkretizojnë, kjo është për të dhenë duart në kokë dhe për të dhenë alarmin. Alarmi, alarmi, alarmi kuptim në vërtet të fjallës. Si kurse, është shumë e rendë, është madje dje, është tragjike dhe kur e mendon kështu, që kësë pak, konsideron si viktimë vetëm durdën. Durda është, do më thënë, maja e isbergut, se i ku fëmija në atë moshë dhe ka të drejt, jo vetëm të, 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 të revoltohet edhe, edhe të japi, do më thënë, të japi ullërimën, do më thënë, edhe, edhe ullëritë se duhet jetë ajo, se ka të rënditit, jeshtë zakonshme, qa ka humbur, po problemi është si kjo janë edhe 26 viktimet e tjera, si kjo janë edhe 300 të tjera të janë invalid e tjera, Pra, ky spaku nuk do, qoj si viktim, nje, po do të çojë si viktimë vetëm një, por do ta gjejë domethën kushdo na këta që janë viktimë dhe kanë bërë kallëzime në spak dhe spaku i ka kallëzimet e tyre derisa bëhet gjyqi për një që ka të bëjë me me ë uh, gërdecin Bje fjala për ministrin e, e mbrojtjes në rastin konkret, është detyruar që ata që kanë bërë kallëzime të tjera duhet i çojë se un pash sot atje, se i kisha gjyq sot edhe un atje të kë, spaku, do më dhe gjukata e posaqme, edhe pash viktima, viktima dhe personale, për shumë njerë atje i ishte, ki ishte invalid vet, invalid, ki kështë njerë invalid i prieqëm, pas sy, edhe me një dorë, sakat, e tjera, ki thosh duhet vendin një gjykë, nuk e qasë një gjykë. Për është viktim, edhe e është viktim, si gjithë tjere, do të marë aty, viktimat do vinë në salë e gjykit, dhe të gjojnë gjykin, gjykit janë të hapëra, jo me për viktimat në drejtim. Kështu që, kë, vlerësoj, duhet të ambledhi mendjen mirë spak, sepse nuk mund të eci do të me si qka ecur, të mos e mendoj se është një qeshtje e thjesht edhe do të mbylli këtë gërdecin e do të mbylli do më thënë, aferën e të mershme me, me, me pasoja kaj të renda të berishës, shkelzen berishës dhe grupit tyret strukturuar kriminal, ose më mirë të organizatës kriminale të tyre, sa të ere organizatë kriminale i shkru kriuan, do të mbylli me uh, këtë larje goje me, me diunë. Nuk mbyllit gërdeci, duhet të qojnë urgentisht atje, si kurse këtu në kjo studio, ne ja tham hapur këku që ka shkruar letrën atje për shkelzenin. Ja tham neve, këku që e kishber, ja tham e emër e më jemër. Por, kam të tur për spak e mori atë provë, e që u thap, publikisht edhe botërisht, këtu të kjo, edhe minimumi do më thërisin mua, ku e të mësove këtë që e shtë aji? Edhe minimumi do të i bërin aktin e ekspertimit ati që e shtë, e ati që thashur e zëvënës minisë i drejtësis apo jo. Fakti që nuk thëresin, nuk bëjnë e tjera, e bëjnë si struci. Gjoja fusin kokën në rrë, edhe mendojnë si nuk ua që i konë njëri poshtërsin, edhe turpin e madhë për mos, mos goditjen me, me ashpërsin e ligjit, të kësaj afere kajtë madhe me pasoja kajtë rëgjike dhe që uh, nuk mund të mbyllet kollaj kjo plagë, në rrasë se nuk do në bangun e të akuzuarve e gjithë organizata kriminale me berishën kryet.